Taksa e solidaritetit rrezikon të mos jepet më. Kohët e fundit, debati për të ashtu quajturën taksë e solidaritetit është ashpërsuar aq shumë sa futi në grindje dhe dy ministrat Koçi dhe Angjeli. Ministri i Rendit Publik akuzoi kolegun e tij të financave se ka vonuar mbledhjen e fondeve përkatëse, si dhe nuk ka dorëzuar shumën për 100 milion që vetë Angjeli ka pohuar se janë dhënë financës së Rendit. Sherri mes dy anëtarëve të qeverisë u mbyll duke rënë dakord që të hetohet rreth kësaj ngjarje dhe t'i hapet shumë shpejt rrugë dhënies së taksës policëve. Por vetëm pak ditë më vonë, greva e arsimtarëve detyroi qeverinë që të heqë nga detyrimet e tyre taksën e solidaritetit për forcat e Rendit. Gjithashtu dhe punonjësit e shëndetësisë në grevën e tyre që mund të rinisë përsëri në një shkallë akoma më të gjerë, kërkojnë heqjen e taksës së solidaritetit si detyrim në pagat e tyre. Nëse ndodh si në grevën e arsimtarëve që qeveria pranoi t'u heqë detyrimin e taksës edhe bluzave të bardha, fondi për taksën e solidaritetit ulet në maksimum. Kështu shtohet më shumë rreziku që taksa e solidaritetit të mos jepet më dhe të ekzistojë vetëm në letrat dhe marrëveshjet e qeveritarëve. Uniforma dhe blu nuk u mbetet tjetër veç se të shpresojnë në një mrekulli. Megjithatë, mos solidarizimi i arsimtarëve dhe mjekëve dhe ndoshta dhe të tjerëve mund të mbyllë përfundimisht historinë e taksës së shumë përfolur.